te me conmuevo con tu llanto. Nena, nena, tranquilícese, que en la calle... Miqë, jemi rikthyer në studio, dhe do të flasim për këtë shoqatën që folëm dhe pak më parë dhe ju dam këtë sqarime se çfarë është shoqata e çfarë janë këto lloj shoqata që kanë lindur kohët e fundit. Jemi me Lulzim Alushaj, themeluesin e shoqatës dhe me Ledjan Drobonikun. Mirë thash, ha? Po. Mirëmëngjesi. Do të vetëm që. Mirëmëngjesi. Faleminderit të gjithë. Jam edhe me Lulzim Alushaj edhe për çik. As pak emocionuese të mendoj që ne jemi veshur sot edhe me ngjyra, jemi kujdesur që të sjellim diell për gjithë ata që kanë parë këtë kohë të errët. Ose çmbrëm, sinqerisht u rën shik, ka çmbrëm, nuk e di se si të na vëfë. Po, mirë, nuk ka problem, e rëndësishme është të ndihemi ne mirë dhe të kemi diellin brenda nesh. Në fakt sot qetësori pas ka bërë një parantezë përpara me shpjegimin e shoqatës. Dhe kam përshtypjen se patjetër ka shpjeguar edhe influencën e një celule intelektuale që janë pjesë themeluese e kësaj shoqate. Aq ju them mirë celul, sinqerisht se kështu do doja dhe unë t'i përcaktoja formë celule dhe nuk e di këto celula në përgjithësi hajnë edhe presion nga shteti. Mirëmëngjesi dhe mirë se keni ardhur në studio njerëz. Ne ju falem ne dhe juve nuk ju lëmë as fjalë. Megjithëse që ngjeni intelektual edhe do kërkojmë dje se shoh këtu që i keni doktor shkencash, shkollim në Perëndim dhe të gjitha këto titull shkencor që keni, më falni. Nuk kam pas gjithmonë një debat shumë fort. E keni kokën plak nga mbast, mundem vetëm të shoh pak kokën, e keni plak. Na ka ndryshuar ndoshta me kalimin e viteve, po i vogël fotografi tash. Edhe ju keni fjetur në dras si në puna jo. Pra, kemi vuajtur dhe jemi sakrifikuar, jo vetëm në Shqipëri, po edhe jashtë ku jemi rritur profesionalisht, po kemi marrë dhe një kulturë që ne shpresojmë që të vinë në Shqipëri në formën e diçka që quhet normale. Ne donim sot që të ngriheshim edhe të shijonim atë që kemi shijuar në Evropë, një vend i qetë, ku të pije cappuccino-n, që mund të funksionojë, por në fakt nuk është ashtu. Sistemi është vërtet aq banal, edhe aq stresant, sa ty të krijon probleme sa hap deri në shtëpi dhe sa futesh. Pra, gjithë kjo kontradiktë ju bëri që të krijoni dhe të organizoni të lëvizjen shqiptare. Patjetër. Shikoj, më thonë, disa njerëz vazhdojnë sot eksa ditë ta braktisin vendin. Ne kemi miq tan, shumica e njerëzve tan, shokët tan vinë këtu dhe ikin prapë. Ose një pjesë e tyre vogël. Në fakt është e mërzitshme Shqipëria, kemi thënë ikin. Jo e mërzitshme se kërkojnë azil. E mërzitshme nuk është fjala e duhur. Këtu ndjen një stres e një pasiguri të paplot. Do të thënë që kur hap derën e shtëpisë, do të thënë që tek hapësirat, tek trotuaret, tek rrugët, tek pislleku, do të thënë tek stina e baltës, tek stina e plurit, tek pasiguria në punë, tek pasiguria se çfarë ha. Dhe më keq tek tallja që të bëhet me ty kur rruga është e pistë, ti aty ke flamur. Do të thënë sikur po dekorohet një, më fal, një tualet. Dhe gjithë kjo, sikur është diçka normale, ne nuk mund ta kalojmë dot poshtë. Fal, meqense ne kemi pas tre kërkesa, ju besoj në këto pika tuaja, nuk keni kërkesën banja publike, për shembull, shtëpi publike për njerëzit nevojë dhe çdo shërbim që është publik, dhe funksionon normal në një vend tjetër. Ne shohim po shih edhe dje premtime pafund, Ajo është ndryshuar paqësor. Edhe çfarë është? Qetësor, më fal. Edhe paqësor, mishkon paqësor. Ajo është ndryshuar që vërmërem ne, që është sofistikuar, është vetëm propaganda, bën projekte 3D, e thuan dhe shpiken, janë sofistikuar. Njerëzit i kuptojnë probleme, trotuari, më thënë, dihet që duhet, ato rrugët, më thënë, dihet që duhet, parqet edhe me radhë. Ndryshimi është që këtu nuk po arrin të kuptojnë që nuk ka vullnet për të bërë të gjë. Ne e kemi dëgjuar shpesh, nuk ka vullnet. Çfarë do thotë nuk ka vullnet? Nuk ka vullnet sepse ka vullnet për të bërë diçka tjetër. Diçka me interes privat. Jeni antikonformistë, po shoh që jeni përballë të gjitha, keni kapur vetëm problematikat, nuk keni kapur elementet që kemi pozitiv. Ne kemi munduar zhvillimin e fundit apo jo? Po. Okej, dakord se ne mirëta të gjithë dhe një herë dhe ditë të mbar, po faleminderit për ftesën, sepse është shumë e rëndësishme që në mëngjes njerëzit të ndihen çik më të qetë dhe mos ti ngarkojmë problemet e lëvizjeve, por normalisht është një flesh mëngjesor që të gjithë do ta kalojmë me qetësi. Por normalisht ne nuk mund të themi që në Shqipëri gjithçka shkon mirë. Ne kemi për sa kohë jemi kthyer në Shqipëri, për sa kohë ne punojmë në Shqipëri të gjithë ne pjesë e shoqatës së lëvizjes, kemi menduar që në Shqipëri ka dhe gjëra pozitive. Kryesisht gjërat pozitive të këtij vendi janë rinia e cila energjia që ka vetë energjia pozitive, kemi shumë burime natyrore, jemi një vend i vogël i cili me shumë pak kostoj mund të ecin shumë më përpara. Për të gjitha këto arsye ne kemi menduar që Shqipëria është vendi i duhur për të punuar dhe për të krijuar një jetesë në këtë vend. Për më tepër që kemi kruar dhe familjet tona dhe jetojmë në Shqipëri për shumë vitesh. Ne jemi mbledhur tashmë prej 2 vitesh së bashku me Ledjanin po dhe me kolegët e tjerë të cilët na ndjekin ekranin. Po shikoj këtu një listë emrash. Është për herë të parë Salaj, Ervis Martani, Dorian Jano, Alfred Nona, Alban Lila, Anje Zallubjani, Eva Durmishi dhe të gjithë me titull shkencor. Për shkak të gjithë është një grup intelektualësh apo jo? Është e parë për nga formati se shqiptarët janë lodhur, më faluli, edhe me fjalën shoqat.
Se gjithë shoqata e partisë. Se nuk jeni shoqata, ju jeni bër... lëvizje. Ne jemi lëvizje. Jeni lëvizje që nga lëvizje. Do të thënë gjitha shoqatat në Shqipëri, në pjesë e madhe, se nuk do të thënë të gjitha bëhen vetëm për qëllim të fitimi. Pra, del njëri aty që siguron fondacionet, që siguron financimet lidhen me pushtetin, sepse janë gjithë entourazhi i tyre, edhe këtë gjë po e thon edhe evropianët. Pra një person që është aty dhe mbledh gjithë këta aspirantët për të fituar diçka. Nuk është kjo ide e shoqatave në perëndim. Njerëzit mbledhen në mënyrë vullnetare siç po e bëjmë ne. Ne nuk kemi një njerëz, ne kemi ide që qarkullojnë, kemi një organ kolegial dhe kemi drejtues me rotacion një herë në 6 muaj. Duke dhënë mundësi dhe të rinjve të bashkohen sepse ne nuk kemi vetëm profesor. Ka edhe njerëz të talentuar që po vinë po themi ide të reja për ta bërë të vend. Ne duam që këto ide të qarkullojnë. Vendi do ndryshojë vetëm nëse qarkullojnë ide të reja, jo thjesht fytyra dhe maska të reja. Edhe ky është ndryshimi. Ne, më thënë, është një grup intelektual që ka që po mundohet që të bëjë një tentativë për ndryshimin. Ka dëgjuar në dëgjuar nëpër rrjetet sociale dhe në internet një grupe intelektualë të cilët nuk dalin me fytyrë, po kanë nxjerr vetëm zërin dhe tregojnë këto problematika të shoqërive moderne. Ne po nxjerrim fytyrën sot, nuk është se nuk po nxjerrim fytyrën. Lëvizje e kopjuar si ka shkuar ndërmend për të organizuar. Ne ku i gjeni fuqinë për të na bindur ne që duhet ju mbështesim, sepse nëse ju jeni të organizuar pa mbështetjen tonë, nuk vlen as pak organizimi dhe sforca dhe gjithë energjia që jeni duke harxhuar, le ta qojmë këtë rast. Normalisht ne do të kishim një gjë inovative për territorin shqiptar, kjo do duhet konsiderohet si diçka inovative. Normalisht mund të themi që është një gjë ex novo, domethënë diçka e re edhe në kontekstin më të gjerë evropian, por kuptohet kjo është një rrymë që vjen dhe për kontekstin evropian aktual në cilin do të jemi sot. Mos të harrojmë që në Spanjë, në Greqi, në Itali ka rrymë të tilla lëvizjesh, të cilat nuk varen nga politika, të cilat nuk bëjnë politikë nëpërmjet politikës, nëpërmjet partive, por bëjnë politikë edhe nëpërmjet lëvizjeve organizimeve të caktuara shoqërore, intelektuale etj. Me radhë. Për këtë arsye ne mendojmë që për Shqipërinë jemi inovativ për territorin shqiptar. Nuk mund të jemi analog me lëvizjet e mëparshme, të cilat mund thoshin që jemi intelektualë dhe nuk e vëmë dyshim që mund të kenë qenë, por ne kemi marrë hapa konkret në territor. Ne nuk jemi vetëm pas kuintave, ne po nxjerrim fytyrën dhe sot në diskutime juve. Për sa kohë është ekziston ky organizim dhe cilat janë reflektimet e para të këtij organizimi? Okej. Organizimi ka 2 vjet në fakt, ne mbledheshim dhe diskutonim problemet, e bënim dhe analiza, arrim të kuptonim që ajo që ndodh prapa është shumë e sofistikuar, edhe do një reflektim shkencor në gjë që ne e bëm. Pastaj menduam që t'japim forum kësaj. Po t'japim një forum që nuk kishte ndodhur kurrë në Shqipëri, ku qarkullojnë idetë edhe nuk ka njësha që ta marrin peng në të shoqatën. Ne jemi të vetmit që kemi një diçka të re për të thënë shqiptarëve sot. Kemi diçka të re për të thënë shqiptarëve se ne shohim në horizont zgjidhjen dhe zgjidhja nuk është me premtime. Atëherë jeni duke parashikuar fakt, kush është zgjidhja që unë t'ju mbështes dhe të them po jam mbas jush? Kush janë zgjidhjet? Sepse nëse nuk do të jeni asgjë konkret, një analizë, analizë 30 sekonda, një premtime dhe fushatat elektorale. Po, ne këtë po themi, premtimet janë kot sepse njerëzit nuk besojnë më dhe kanë të drejtë që nuk besojnë më. Ne kemi qenë fushatën garanci, po dalin në çdo cep territori për të mbledhur firma. Ideja është kjo. Ideja është kjo, derisa ne premtimet ja u lëmë në dorë një kaste politike që ka zgjedhur privilegjin para ligjit, që ka zgjedhur interesin privat e klientelisë para ti publik, këto premtime do shumëzohen me zero. Ne kërkojmë që interesi publik të përndiqet, të rregullohet. Me cila teknika? Po, 2-3 argumente. Po, që teknikat janë këto. Më thënë, gjithë flasin për drejtsinë dhe askush nuk thotë se si do dalim ne prej kësaj. Drejtsinë mund ta rregullojë një botë politike, pra parlamenti. Parlamenti nuk bëri dot dekriminalizimin e vet, si mund të rregullojë magistraturën? Është e pamundur. Magistratura nuk mund të rregullojë dot parlamentin, pra janë dy institute që kanë ADN korrupsionin. Ne themi që kjo klasë politike e ka humbur besimin e shqiptarëve, jo vetëm klasa politike, por edhe elita ekonomike dhe me radhë. Po në këtë rast e kujt do të japin votën shqiptarëve, s'ka çfarë. Fix farë, më thon ky është kurthi, më thon ta mbaroj. Ideja është që ne nuk i ndryshojmë dot partitë, ka vetëm një mënyrë. Mënyra është që ne do të ishim karburantin këtyre. Do t'i lëmë të vendosin këta sa më pak, sepse këta bëjnë dëm. Do të ishim pushtetin, do t'ia reduktojmë pushtetin të bëjnë sa më pak dëm. Dhe ne kemi propozuar konkretisht që prokurori i përgjithshëm, dhe po merrin firma gjithë Shqipërinë, njerëzit janë entuziazmë. Prokurori i përgjithshëm, gjykatën dhe gjithë organet e garancisë të zgjedhin qytetarët. Vetëm në këtë mënyrë ata mund të kontrollojnë politikën, se derisa politika dhe partitë zgjedhin prokurorin dhe gjykatën, asgjë nuk ka për të ndryshuar. Kjo nuk është slogan, kjo është reflektim shkencor që ne po e çojmë përpara dhe me ambasadat e njerëzit. M'falni, Luli, lutem doja të pyesa, më duket si një revolucion intelektual është dhe në përgjithësi duke marrë parasysh që pjesa më e madhe e shqiptarëve nuk janë kaq shumë intelektualë, le të jemi realist me këtë, ju jeni shkolluar në perëndim dhe sillni të reja, ide të reja. Ky filtri i shoqërisë që ndërton këto mure të kompleksive. Njerëzit e pranojnë për atë firmë. A janë duke ju mbështetur konkretisht? A tregojnë ata angazhues? Konkretisht, ideja që një zgjidhje tek ju. Ideja është inovative.
Domethënë të propozosh sot në Republikën e Shqipërisë që prokurori i përgjithshëm të zgjidhet nëpërmjet. Është edhe guximshme. Nuk ka mundësi tjetër, Dhe kemi kaluar të gjitha filtrat, më falni sekond, të lutem Ledian, kemi kaluar të gjitha filtrat politik të 25 viteve, nuk kemi zgjidhur asnjë gjë në këtë vend, akoma mbas 25 vitesh në këtë vend flitet për korrupsion në sistemin e drejtësisë, për jo luftë ndaj korrupsionit në sistemin politik, politika që mbron sistemin e drejtësisë në sistemin e politikanëve. Dakor, pra, si e zgjedhim sot prokurorin përgjithshëm, si zgjidhet? E dini si zgjidhet sot? Jo, nuk e dini. Mbledhet Parlamenti Shqiptar, ato dhomat e fsheta, në dhomat e fsheta mbas dhomës parlamentit, dhe nxjerrin dy-tre emra. Dy-tre emra pastaj filtron politika në filtrin e saj përsëri mbrapa kuintave. Ne si qytetar nuk absolutisht nuk dimë asnjë gjë dhe është ky prokuror që votohet në parlament, do të ky do luftoj ata që kanë emëruar. Ata që kanë emëruar që prap akuzohen për korrupsion, që akuzohen për afera të ndryshme, janë akuzuar dhe ndoshta akuzohen edhe sot. Për këtë arsye ky prokuror është i pabesueshëm në sytan, është i pabesueshëm edhe në sytë. Jo, është pabesueshëm, po është i rrezikshëm, sepse prokurori sistemi i cili nuk garanton ne qytetarët. Qytetarët garantohen vetëm duke filtruar vetë kandidatët. Dhe sot në Shqipëri ne nuk e kemi luksin ne akoma të presim një politikë e cila ka qenë papërgjeshme, të presim akoma disa vite të bëjmë prova të tjera. Sot duhet marrë një vendim për një reformë drejtësisë shumë të thellë. Prokurori i përgjithshëm është një garanci institucionale për të drejtën publike. Mbron qytetarin, mbron interesin publik, nuk mbron politikën. Për sa kohë e mbron politika në kontekstin shqiptar, ne themi që ky prokuror mund të jetë shumë njerë i mirë, shumë djalë i mirë, profesionist i mirë, por nuk e lën. Po konfliktet e fundit me Agron Channel, çka pas prokuroria dhe çka ta mundasim vetëm 2-3 fjalë me qenë se jeni shumë antikonformist, besoj se do të keni ndonjë gjë në përmendje. Që doli dhe video e fundit e pushtetit. Pushteti nuk toleron dot ta kontrollosh. Pushteti do të bëj çfarë të doj. Pra për këtë punë nuk ka sindikata, e kanë kontroll të plot magistraturën, kanë kontroll të plot median, kanë kontroll të plot të themi prokurorinë. Dhe kjo është e frikshme. Pra prokuroria sot ka një armë që ne jemi të rrezikuar secili për nesh nëse guxon të themi një gjë, sepse bëhet selektive. Nëse ata do të zbatojnë në mënyrë selektive ligjin antimafia, pra mund të sekuestrojnë çfarë të duan ata. Pa dhënë llogari askujt, vendi bëhet i frikshëm. Dhe ne këtë duam, që qytetarët marrin kontroll situatën. Dhe qytetarët po nënshkruajnë, po vemi për qytete, kemi 2 javë që po vemi nëpër qytete. Dhe janë entuziastë sepse e kuptojnë kur flet gjunë e tyre. I themi o zotri, ata nuk do zgjidhen kur vendin sepse nuk u intereson. Duhet ta zgjidhni ju prokurorin, ata janë entuziastë qytetarët. Po e firmosin gjykatën, duhet ta zgjidhni ju. Juri qytetarët duhet të zgjidhni ju. Si qytetarët i lodh politika me kalimin e kohës duke i ushtruar mekanizme ndryshme presioni, duke i destabilizuar dhe duke i mërzitur dhe në fund fare rrezikojnë që t'ju abandonojnë. Nëse do të ngelen vetë. Kundërta. E keni frikë se ju merrni një ditë kamerën qetësor, ju merrni një ditë kamerën, ju keni mundësinë se televizion, dhe kush televizion shqiptar ne sfidojmë të na shoqërojnë në terren. Djemt dhe vajzat të cilët janë pjesë e lëvizjes së shqiptarëve. Ti përshëndesim që janë në terren dhe tashmë dhe sot paradite, të i shoqëroni nëpër qytete të ndryshme të Shqipërisë dhe të shikoni që interesi qytetar është i plot. Domethënë nuk ka një vullnet të munguar të qytetarisë për të zvendosur. Ajo që mua më bën përshtypje dhe mendoj që duhet të jetë një pengesë se un jam një qytetar, mendoj këtë. Në momentin që ju vini nga perëndimi, mbase nuk jeni të përgatitur për terrenin ashtu siç shqiptarët e konceptojnë dhe e duan, se ju vini nga territori, nga terreni dhe nga është kundërta. Po, ne vetë dalim në terren. Shqiptarët janë skeptikë, unë personalisht nuk kam një skepticizëm, them, jo, nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar, nuk ka shqiptar, na marrin qafë kot. Nuk ka shqiptar mos kuptoi që këtu ka një banalitet, që ka një pasiguri. E shikon që ky qytet nuk është normal, është një qytet i frikshëm. Është një qytet i pist. Është një qytet që nuk të jep të ardhmë as për fëmijët, as për të mëshuarit, as për të rinë. Këtë e kuptojnë. Po për të zgjidhur këtë duhet një reflektim shkencor, sepse ajo që ndodh mbrapa është shumë e sofistikuar ore. Është shumë e sofistikuar. Ata kanë kontroll gjithçka, dhe qytetarët u kanë mbyllur dyert. Prandaj ne po kërkojmë të rinj që po afrohen. Mos mbrithet më pas partive. Mos mbrithet pas partive për një Red Bull apo për një vend pune. Mos u akomodoni në një cep të halet Shqipëri. Kërkoni të të bëni atë që bën rinia shqiptare. Se un jam një ndër personat që këm gul. Po, më thon fushatat tuaj. Mos ishni votën. Fushatat tuaj mos blini votën. Mos blini dinjitetin e varfrinë e njerëzve. Dhe kjo është alucinante kjo gjë që ndodh. Nuk ka prokuria të ketë, më thon të ketë nisur një aksion ose vetë partitë të bëjnë këtë depurimin e personit. Nuk ka një parti për shkakun që të përveç emisionit të çfarë që në fakt evidentoi disa problematika me shitjen dhe përdorimin e votës. Sinqerisht, çu ishin dhe në Agon Channel guximshëm, po e ke pa çfarë thon për ne apo ja? Prandaj ne po kërkojmë mbështetjen e qytetarëve, se ata që vojnë janë 95%. 5% janë ata militantët që po plaçkisin vendin. Ne do të organizojmë këta 95% mos rrinte kafeja. Po të nuk do e bëjmë ne këtë gjë. Njerëzit do ta kuptojnë, dhe shqiptarët do ta kuptojnë që nuk do e bëjmë askush ata ta shijojnë duke pirë kafe si një ndeshje Champions League. Duhet përfshihen. Shqiptarët a thonë në përgjithësi është thënie popullore që një popull ka në krye sipas kokës dhe festen ose ka. Kjo është gabim. Kjo është gabim. Një sekond, Ledian, një sekond. Lulzim, më thuaj.
ka një problem shumë të madh kjo pjesë sepse normalisht edhe media bën pjesë në sajtë informimit. Për sa kohë ne themi që këta qytetar kanë këtë klasë politike që meriton, që këtu e nisim gabimin diskutimin. Përse? Sot në Shqipëri ne kemi parti politike. Kemi 2-3 të mëdha dhe disa të tjera që janë satelit rreth tyre, apo jo? Po, si, normalisht. Ndihmojnë, kontribuojnë. Pyetja që ne bëjmë me shumë qetësi, si e mërohet, si zgjidhet një kryetar partie? Dhe sa vota merr një kryetar partie? Partia është biznes, o zotë që a thotë në lanë. Tani, për sa kohë ne konsiderojmë biznes dhe kryetari partisë zgjidhet me mënyra brenda partisë politike që janë shumë pak vota, dhe pastaj ky testohet dhe merr votat kombëtare, gjoja ky përfaqëson gjithë shqiptarët, që këtu nis gabim. Ky e mëron gjithë pastaj prokurorin e përgjithshëm, ky bën majorancë për të zgjedhë anëtarët e KLD-s, ky zgjedh presidentin e Republikës, domethënë këtu ti nis me një mungesë demokracie. Qytetarët nuk pyeten në rang kombëtar për të zgjedhur një klasë politike të caktuar, sepse të imponohet nga klasa politike. Kryetari i partisë për shembull X e mëron partia dhe ta shet ty si produkt definitiv. Edhe kryetarët e partive në përgjithësi vinë përmes partisë se nuk janë zgjedhur nga populli, këto gjinë. Shqipëria është privatizuar, janë privatizuar naftë, minier, nuk na pyetën njëherë dikur, nuk kemi se 50 vjet nuk bëhet referendum. Si do të bëhet referendum? Me referendum. Shqipëria është më vogël. Shqipëria do të na pyetë. Unë habitem këta, ju doni që të lodhni popullin sigurisht me referendum, apo jo? Ne nuk lodhim, kemi drejt kushtetuese, drejt kushtetuese. Nuk lodhen, madje, më faluni, madje ka një ide. Kushtetuesa është bërë, kushtetuesia është bërë, kushtetuesia është bërë pa favure. Ne jemi për ta mbrojtur. Ne po themi këtë gjë, nëse popullin nuk e pyet një 4 vjet se një 4 vjet e manipulon dhe e bleti. Por nëse i jep më shumë instrumenta, atëherë është e vështirë ta manipulosh atë, se nëse populli do zgjidhë prokurorin, do bëjë referendume për çdo çështje sensitive. Nuk e komandon dosjet... dot nëse jep gjithë por, komoditetet. Po kupton mua. Quna, se duhet nëse, pastaj që bie nëse, fuqia e komandimit nga politika. Jo, jo, po normal është thjesht. Ky është qëllimi. Nëse ti ke 15 instrumenta si qytetar për të vendosur, jo vetëm një, është e vështirë që të manipulojnë. Por nëse ke vetëm një instrument një 4 vjet, ata të manipulojnë. E jona shumë e thjesht. Ne duam të krijojmë një sistem kontrolli që edhe ne që vinë, ata që vinë mos të vjedhin më kurrë. Dhe ky sistem kontrolli ta thjeshtojmë pak këtë. Ta thjeshtojmë pak këtë. Mënyra, metodat. Metoda. Ne aktualisht kemi reformën në drejtësi, e cila është një reformë aktuale. Ka një komision parlamentar që është krijuar dhe po bën reformën në drejtësi. Ju si media, ne si pjesë e shoqërisë civile. Shoqërisë civile apo si profesionistë fushave të ndryshme. A dim neve çfarë ndodh në këtë komision? Çfarë reforma po merren? Se të ngarkosh trurin me aq. Jo, ne ngarkojmë, ju se ngarkoni se kanë punë tjera, po ne ngarkojmë ashtu. Shikoj. Tani ishte kontaborë këtu te media. Nuk e dim çfarë ndodh në atë komision. Për sa kohë nuk e dim çfarë do të komision, si mendoni ju që do të jemi dakord ne për të reformën që ka në parlament? 1. 2. Ide konkrete. A ne përse... kemi përcaktuar me votë zgjedhësi, kemi zgjedhur dhe kemi deputetët për fashë citan, të cilët janë kemi zgjedhur në këtë mënyrë po. Janë temëruar nga shefi i partisë. Ta marrë logjikën. Ne jemi duke propozuar dhe tek ajo propozimi që jemi duke marrë firmat në terren, kemi propozuar që të futen në gjykatat shqiptare, të paktën për disa lloj veprash penale apo për disa çështje caktuara civile, jurist qytetare, siç e ka çdo vend evropian qytetëruar që kontrollon pushtetin gjyqësor. Kur këtë gjë e kanë ato dhe bashkuara manipulueshme pastaj 40 ditë aty do shohim si filma amerikan që ngrihet. Jo, nuk është film, kjo është një realitet që ndodh në Evropës, nuk është ne themi gjëra që s'kan ndodhur gjikundi. Ndodh në Amerikë, ndodh në Itali, ndodh në Gjermani, që janë vende super demokratike, ndodh në Ballkan, ndodh në Ballkan, ndodh sepse kemi këta që kemi, po sikur ta fusim të parim do ishte shumë mirë ta fillonim. Kjo është qetësor që ne do të, më fal, do të ishim karburantin aty çka pushtetor. Është shumë e thjeshtë. Nuk e largon dot pushtetin. Ishi karburantin magistratit, prokurorit, partive dhe me radhë. Po nëse ndalon sistemi, ju jeni gati me mbajt sistemin? Nuk do të mbajmë ne sistemin, sistemi do mbajt me këtë mënyrë, me këtë mënyrë që të luftës kundër këtyre aferave korruptive në politikë dhe në sistemin gjyqësor, shqiptarëve do t'i hyjnë në përxhepa dhe në buxhetin publik diku afërsisht 1 miliard euro në vit që vjen. Domethënë, nëse ne kontrollojmë të sistem, kemi 1 miliard euro më tepër në buxhetin e shtetit. 1 miliard euro më tepër në buxhetin e shtetit janë shumë lekë, është politikë ekonomike. O që sor, kjo është një edhe sikur, ekonomike, nuk është vetëm politike pastaj. Është po, normalisht se ka interes. Sikur sistemi të funksiononte, sikur sistemi të funksiononte, njerëzit më të saktë, do të ndjesh, nuk do ishin jashtë sistemit. Edhe sot nuk do qeverisesh nga një kapter, nga një shtangist, edhe pse do piktor. Shqipëria privohet nga njerëzit e saj më të mirë. Ta themi hapur këtë gjë. Ata që vinë këtu, jo, kjo është vërtet, kjo është vërtet. Ne do të shkutemi nga këto distancë. Ne po kërkojmë dhe po themi qytetarëve. Tamini ju pushtetin vendosni ju se këta s'kan për ta bërë Shqipërinë. Ne do japim ide dhe vendosin qytetarët. Ne nuk do ndryshon dot këtë elitë. Keni parë një vend ju që edhe këngëtarët dhe artistët sportistët bëhen me partitë politike? Është një lloj sinkone e xhaxhit. Partia të gjen punë, partia të fut në shkollë, partia të bën klavdishëm, partia të jep lek. Stop. Partia është bishtar. Duhet të ishim karbrani partive. Drikus. Dhe kjo bëhet duke lënë qytetarët vendosin për fatet e vendit. Nuk ka për ta bërë partitë këtë vend. Do lëmë këtë lëmë qytetarëve. Shqiptarët donin Evropën dhe vrapo thot llogaridhënie. Atyre që dhënë më shumë, ose qytetarët dhënë më shumë, nuk i dhënë politikës. Shqipon ka një vit e gjys që ka bërë një platformë që quhet SOS.
Quhet sistemi operativ. Sistemi operativ Shqip. Sistemi operativ Shqipon. Të lexojnë sa më shumë këtë nismë, është shumë e thjeshtë. Të futen në faqen tonë web, në faqen tonë Facebook, të lexojnë këtë nismë, është shumë e thjeshtë. Kto që ne tham i keni të zbërthyra mekanikisht atë tjetër. Ne po mendojmë të flasim shpesh se kemi aq shumë gjëra për të thënë. Për të thënë të vendi dhe ju falenderojmë. Ne po ikim në çdo cep të Shqipërisë për të mbledhur firma qytetare, se ne nuk mund të bëjmë ndryshe pa firmat e tyre. Dhe do i ftojmë dhe do i mbrojmë atë firmën e tyre. Do bëjmë barrikadë që këto reforma të bëhen. Ne do bëjmë 100 mijë firma. Sa firma ju duhet që të bëni faktor? Ne do bëjmë 50.000 firma, po mund të vëmi deri në 100.000 firma, se për 2 javë kemi bërë 8.000 firma. Do bëjmë dhe do mbrojmë votën atyre qytetare. Firmat atyre. Firma, çfarë bëni ju? Çfarë ndryshon? Ne do bëjmë presion. Këti shteti dhe reforma për qytetarët, që prokurojnë të azjetin qytetarët, të bënë referendume juri qytetare. Do atë eshim karburantin partive politike. A është presion në mënyrë e arritjes? Po, demokracia është presion dhe kontrol. Këtu nuk ka merë presion, këtu vendosë vetë njërë që të gjithë ulin kokën para ti. Stop. Existon një mënyrë tjetër për presion? Javi mundësi shqiptarët të organizohet. Demokratike jo. Demokratika jo. Mbledhje e firmave nga qytetarët dhe pozitimi në organet kompetente publike, ky është qëllimi jonë dhe për të organizuar qytetarët, për të marrë vesh që ka dhe një mënyrë tjetër, jo partijake, për të bërë politikë dhe për të kërkuar të drejtë. Do bëjmë thirrje intelektualëve që të afrohen, të afrohen për të ndihmuar Shqipërinë. Urojtë na ftoni sërisht në televizionin tuaj. Ne do të ftojmë dhe do të shohim dhe më vonë se si keni, do t'ju ndjekim dhe do të flasim përsëri së bashku. Faleminderit për ftesën. Atëherë dashur miq, folëm për këtë shoqatën e çuditshme ishte në fakt deri diku çuna të guximshëm. Kjo është një shoqatë kombëtare shqipan. Nuk e di çfarë të them për këtë, i dëgjuam, duan mbështetjen nga njerëzit, frikë kam unë personalisht ton këta, nuk e di, nuk jam shumë i. Mos u tutni, gjithsesi, duan prokurorin e përgjithshëm ta vendosë populli, e konceptoni dot, prokurori i përgjithshëm ta vendosë populli, pra populli të marrë pushtetin dhe të komandojë dhe të kontrollojë politikën. E çuditshme.